Zot Dynia, faleminderit për kohën. Faleminderit Nertil për ftesën. Un kam lexuar shpesh shkrimet tuaja kohët e fundit, sigurisht një ndër shkrimet që më bëri përshtypje ishte se si shumë kryebashkiakt të kësaj majorance kanë rënë në rrjetin e SPAK, por do të ndalim me ty, por ta nisim pikërisht tek shumë deputet pritet të lënë mandatet për të shkuar, le të themi, drejt bashkive. Pse kjo zgjedhje mirë nga opozita, po nga majoranca pse për shembull? Që preferon që deputetit lërë mandatin dhe të garoj për kryetar bashkia. Duhet shohim se çfarë lëvizjesh do të bëjë vetë majoranca, pra besoj që kjo javë do të jetë finalizuese në raport me kandidaturat që do të shkojnë për të garuar në 14 maj si përfaqësues majorancës në pushtetin vendor, kështu që besoj që nuk do të nxitojmë ose do ishte e gabuar të nxitonim pa parë listën finale. Kam përgatitur në fakt. Më nxirë gjëja okay. Pak një grafik për sa i përket Partisë Socialiste, emrat që priten të zhvendosen, është një prej tabelave të para dhe kemi dhe Partinë Demokratike se janë 2. Jo, dua Partia Socialiste. Pastaj kalojmë këtu. Domethënë, kjo është Partia Socialiste. Atëherë ta nisim. Kemi flitet në rast të se jo në rase, po pothuajse është konfirmuar. Benet Becit do të jetë për Shkodrën. Do të zvendësohet nga Ilir Beqa në pas. Po. Pra, një zgjedhje le të themi taktike për vota kjo e Ramës për shkakun? Besoj që po. Shkodra është një pikë shumë e rëndësishme e investuar politikisht nga Rama, ka çuar atje Elisa Spiropalin si drejtuese politike, ka bërë një bashkim forcash dhe faktorë, siç është për shembull fjala vjen tërheqja e Agron Çelës, deputetit e LSI-s, me i njohur si një biznesmen i fuqishëm, duke bashkuar me Elisa Spiropalin dhe Benet Becin gjithashtu, duke marrë të mirëqen që ndikueshmëria dhe vazhdueshmëria e një kompromisi, le të themi, jo të dukshëm, por të paramenduar midis Tom Doshit edhe Ramës, pra si një mbështetës i Smajtës dhe Partisë Socialiste, duket që ky grupim, kjo bërtham, nëse mund ta quajmë kështu, do t'i krijojë shumë probleme opozitës atje dhe mund të kemi një surprizë në Shkodër. Besoj që 14 maj mund të prodhojë një nga rezultatet historike për Partinë Socialiste në raport me zgjedhjet lokale në Shkodër dhe natyrisht mendoj që dërgimi i Spiropalit nga Rama në Shkodër është bërë si një bonus që ajo të fitoj këtë betejë për t'u katapultuar më lart. Besoj që së shpejti do ta shohim. Poste më të tjera thonë. Po besoj që do ta shohim zonën Spiropalin ndoshta ose kryetare kuvendi ose kryetare grupi parlamentar. Në rast se fiton Shkodrën thoni që mund të jetë një është një bonus shumë i madh politik, sepse duke marrë parasysh që Shkodra është një bastion tipik dhe shumë konservator i Partisë Demokratike, fitoria atje natyrisht që jep shumë pikë avantazh në konceptin politik vetë Spiropalit, por natyrisht edhe zgjedhjes dhe formulës që ka ideuar Rama në rastin konkret. Kështu që mendoj që do të jetë një betejë shumë interesante Shkodra, duke patur parasysh edhe se çfarë po ndodh nga kampi tjetër, sepse nuk mund t'i shohim të ndara dy pasqyrat. Pra, ndërkohë që Partia Socialiste fuqizon me gjithë vektorët e saj mundësinë për të fituar Shkodrën, Partia Demokratike është e përçarë në ja, të ndalim me atje. Shikoj, un kam edhe një lloj përplasje forcash. Kemi Besiana Jazin, i cili do lënë mandatin deputetit dhe do shkojë për Bashkinë e Gramshit në vetlindjen e tij, do të zvendësohet. Kam vënë foton e Arben Ahmetaj, Dallandyshe Bici dhe Plarin Drecës. Do thuash ti pse e ke vënë këtë? Kanë SPAK ka nisur hetime ndaj ish-ministrit. Në rast të se SPAK do i kërkojë kuvendit që heqen e mandatit. Me shumë gjatë po do të ndodhë kjo. Do të ndodhë, thonë ju? Po, besoj që po, si pas informacioneve të mija, madje duhet kishte ndodhur nga ato që unë kam padur në informacion, po nuk e di pse po shtyhet në kohë ekzekutimi procedural i fillimit të një çështje hetimore duke e marrë në cilësin tani më si të pandehur Arben Ahmetaj. Por është çështja që vendosin vetë prokurorët e SPAK-ut për shkak të. Por nga informacionet e tua, për shkakun pritet të hiqet ti kërkohet të heqë mandatin. Patjetër që po, unë të paktën këtë kam si informacion nga burime të mia që kjo gjë do të kishte pas ndodhur, në fakt, por besoj që do të jetë çështje ditësh që mund të merret edhe kërkesa të protokollohet kërkesa dhe të merret leja për fillimin e hetimit zyrtarisht për Arben Ahmetajin, pra që të jetë i zhveshur nga imuniteti. Ndërkohë Dynjaja, se ndonjëherë njeriu ashtu siç janë bërë dhe president, shumë në këtë vend apo si janë bërë ministra, si janë gdhirë dhe kryeministra, pra është dhe me fat, për shembull, nuk e kishe menduar kur Dallandyshe Bici apo edhe Plarin Dreca, nuk e di kush futet me styre, mund të bëhet një ditë deputet.
Kam përshtypjen që asnjëri prej tyre nuk do mund të bëhet dot deputet për shkak se zonja Bici është drejtoresh. Është drejtoresh sapo mori një emrim dhe besoj që është në vendin e dur si tipologji e por sipas listës dhe votave personale është dhe plarent zoti Ndreca, po. Nuk e di nëse zoti Ndreca mund të shkojë në parlament. Do të ketë një lloj ballafaqimi ligjor, nuk e di nëse ka të kaluarës kur ka qenë sekretar në ministrin e Brendshëm. Nuk e di në raport me ligjin e dekriminalizimit që ka ato përcaktime dhe kufizime ligjore. Do ketë një tjetër që të me fat pastaj. Në qoftë se i kalon këto postobloqet ligjore, nëse mund të cilësoj metaforikisht kështu atëherë, i bie që të jetë plaren Ndreca. Por mendoj që nuk do jetë asnjëri për tyre në fakt vetë. Ok, kalojmë pak tek grafika tjetër, tek Partia Demokratike. Këtu shohim se ka lëvizjen në fakt të mëdha. Kemi te Partia Demokratike Luciano Boçi lë mandatin për Elbasanin, kemi Belind Këlliçin dhe Zef Hila. Janë tre deputet dynjaja të cilët duhet theksuar se janë deputet edhe me eksperiencë. Është një farë, le të themi, sakrifice që bëjnë këta tre kandidat, apo është s'kanë çfarë humb rithemelimi i Berishës? Shiko, unë mendoj që duhet parë në dy qasje. Për shembull, kandidimi i Luciano Boçit, për shembull në Elbasan, është një kandidim i cili mund ta çojë atë në fitore me shumë gjasa, duke parë se ai është njeriu më i votuar në Partinë Demokratike. Kur ishte kandidat për deputet, mori shumë vota, ishte një ndër më të votuarit. Jo Hersin që i mori vet personal. Pra, ka votat individuale, le të themi kështu. Kështu që duke patur parasysh që Elbasani është një qark që funksionon si një koncept i familjes politike, pra familje me familje, fis me fis, etj. Dhe reputacioni i zotit Boçi atje është goxha i madh, duke patur parasysh njëkohësisht edhe problemet që ka patur gjatë qeverisjes dhe ushtrimit të detyrës së tij zoti Llatja, disa edhe nga konteksti ligjor me disa pikpyetje dhe drithije në raport me shpërdorimin e detyrës dhe çështje të tjera të karakterit ligjor, kështu që mendoj që Elbasani do të jetë një pikë fort për Partinë Demokratike nëse nuk do të ketë rrjedhje votash nga fraksioni i Ali Bejajt. Njëjtën gjë mendoj që mund të kemi edhe për Durrësin, pra një situatë interesante është edhe në Durrës ku me Iglicarën. Me Iglicarën është goxha kandidaturë fort, duke patur parasysh edhe që Durrësi vet është goxha i balancuar nga pikpamja elektorale, nuk ka shumë disbalanc midis PS-s edhe PD-s, edhe atje mund të kemi një surprizë. Për Tiranën pastaj nuk mendoj që ka diskutim, Velia do marrë konfirmimin në mënyrë absolute këtu, pas është kot që diskutohet. Nuk është kot thoni? Nuk flas si tifoz, flas ftohtë fare, s'kam asnjë dyshim. Me këtë Parti Demokratike që ka, pra nëse përmenda Boçin dhe Iglicarën, i përmenda se këta fitojnë vetë, pra mund të krijojnë koalicione lokale, pra mund të bashkojnë forca edhe që te i kalojnë egon e rivalitetit të politikës këtu në Tiranë, po flasë për Partinë Demokratike. Pra, te i kalojnë Ali Bejajn, te i kalojnë Berishën dhe mblidhen rreth personit, pra, rreth individit, që në rastin konkret është ose Iglicara, ose Luciano Boçi. Dhe jo rastisht Luciano Boçi, po lë postin e mandatin e deputetit për të vajtur si kryebashkiak. Pra, ai ka të dhëna që mund ta marrë këtë mandat. Kështu që në Tiranë nuk mendoj se, do të thënë ai është një person që nuk duhet paragjykuar zoti Kliçi, por mendoj që nuk është person i dur që duhet të rivalizonte me Rion Veliajin. Është një gafë taktike politike, sepse po e djegin edhe politikisht paraprakisht, mendoj unë. Duhet të ishte një profil tjetër, një profil që gati-gati nuk do kishte pas nevoj për të bërë fushat. Pra, Partia Demokratike ose opozita duhet gjende një person i cili e ka të parabërë gati 70% fushatës, jo të bëj tani fushat. Pra, njerëzit, që kur ti thoshte opozita që ky është kandidati ynë, ata direkt të kishin pëlqimin para prak, pra të kishin etje për të parë se si do ta rivalizonte. Ndërkohë që kjo gjë është dynjaja në disfavor në një prej analizave tuaja ju thonë se si kam gjithë kryebashkiakët e kësaj majorance. Jo të gjithë. Një pjesë që kishte pjesa dërmuese për shkak të mbigarkesës së pushtetit.
Por, nga ana tjetër, kryeminist Rama shpesh është shprehur në qëndrimet e ti, që se cili mban përgjegjësinë individuale, Partia Socialiste është me drejtën e ligjit. Pra, spaku është i hapur të godasi majtas dhe djathas. Tani po të flasim për leksione ligji dhe leksione politike, Rama është në regull, është korrekt të deklaratat dhe qëndrimet e ti. Por Rama nuk është thjesht një person që jep mësim fakultetin e drejtësisë, ku i thot çdo kujt që s'ka më përgjegjësi kolektive si në kohën e një sistemi të shkuar, kur ishim para viteve 90, por përgjegjësia është direkte për çdo person edhe nuk mund të ketë përgjegjësi kolektive. Këtu mbaron dhe fillon leksioni në fakultetin e drejtësisë që Ramës nuk i takon se nuk është profesor i drejtës penale apo kriminologjisë apo kriminalistikës. Tani vin te politika. Rama është në politik, nuk është në drejtësi. Ka përgjegjësi. Natyrisht, pra, dhe unë prandaj e bëra këtë parantezë. Ktu flitet politikisht, ti ke përgjegjësi për këta njerëz që zgjedh. Se ti nuk mund të bësh sikur se ke mendjen kur të bien kalat njëra pas tjetrës. Kujtojmë që nga Shukriu i famshëm me videot, Elvis Roshi e deri tek Lefterala i fundit. Kajmaku, Tushja Fatos Tushja i Lushnjës. Ndërkohë, nuk është problemi tek ta që kanë kaluar. Dhe sigurisht që do ketë njerëz me probleme, mëse Rama nuk mund të majë përgjegjësi për çdo kënd që vendos një drejtor ujësielësi, apo ku dëgjon, një kryetar bashkia, apo një drejtor i një institucioni varësie. Problemi është tek fryma. Tek fryma se si pushteti ka fituar gjatë viteve të fundit, sidomos gjatë mandatit, gjysmës së mandatit të dytë dhe fillimit të mandatit të tretë, një arrogancë dhe prepotencë shumë e dukshme. Edhe nga fakti që s'ka opozitë, ka kaq vite. Po, problemi është që opozita ka u bë shumë kohë që s'ekziston, në kuptimin e mirëfillt fjalës. Nuk ekziston jo si qenie fizike, jo si qenie politike, po nuk ekziston si filozofi për të bërë ndryshimin. Pra njerëzit tek opozita shohin të njëjtët. Sot do heq këtë që të vë këtë. Se Sali Berisha u shpall në Ngrada për korrupsion, edhe për ndërhyrje në drejtësi etj. Për të njëjtat akuza akuzohet Rama. Për të njëjtat akuza akuzohet Fatos Nano, që i ra pushteti. Pra korrupsioni këtu vazhdon e trashëgohet nga një parti politike tek një tjetër dhe thjesht ndryshojnë njerëzit të cilët menaxhojnë korrupsionin si qëllim dhe përfitim. Kështu që njerëzit e kanë kuptuar këtë gjë, edhe rinë shohin do votoj të keqen më të vogël, ose kush më pëlqen si pamje, si imazh, kush më gënjen më bukur, edhe ato votojnë. Kaq e thjeshtë është historia e Shqipërisë. Pra, njerëzit nuk kanë një alternativë të besueshme, ose një grupim të besueshëm, se s'mund ta kërkosh këtë gjë gjithmonë te individi, se ky është gabimi i madh që ne kemi gjithmonë atë prirjen që të shpëtojmë me dikë që zëvendëson dikë. Pra, kemi një njerëz që na shpëton nga e keqja dhe vjen këtu dhe bëhet prap si e keqja e mëparshme. Ndërkohë që duhet të krijojmë një habitat tjetër, habitatin e një klime ku njerëzit ndërveprojnë, japin koncepte, japin ide, funksionojnë si grupe, natyrisht duke patur edhe kredite të pastra. Deri tani politika është shumë pis. Këtë po e tregojnë që të kthehemi çështjes së spakut edhe çështjes së drejtësisë, se si kryetarët e bashkive duke patur këtë pushtet kanë si më thënë, bërë një maskarat vërtet me fondet publike. Aq më shumë që opozita të paktën edhe si një vigilente në hije do ishte më mirë që tishte në institucione, sepse edhe duke bërë denoncim mund të krijonte një lloj presioni. Po duke mos qenë aty, është bërë nami me gjithë... Se shumica e këtyre se mua bën përshtypje një gjëte tek ata që kanë shkuar SPAK, ka nisë hetimet SPAK, apo edhe ata që ka dënuar. Gjithë kapen për një tender ujësielës. Po, sepse ata aq kanë mundësi ata. Do më thënë, prokurime të vogla, punime është të vogla, po që nuk janë dhe ajtë vogla, se 3 milion euro, 2-3 milion euro nuk janë. Disa 2-3 milion euro është gjatë mandatit nuk janë... Në bashki periferike, në kuptimin, jo që kanë bugjetin e bashkisë dursi... Problemi është këtu që të gjitha administratat e bashkive kanë probleme me çështjet e korrupsionit. Pra, këtu tani do nevojitet një qëndrim i fort, i prerë dhe i dukshëm i Ramës. Pra, në qoftë se ti ka ardhur deri më sot me këtë problematikë, e trashëgove këtë problematikë prej vitesh me individ specifik, por të kthye në fenomen, atëherë ti do vazhdosh të rikandidosh të njëjtët njerëz. Pra, në qoftë se ajo kryetarja e bashkisë Urës Vajgurore ka... Po, të Dimalit. Po, ka një çështje spak. Ajo ka një çështje spak. Tani do e rikandidosh këtë prap, do dalësh ta mbrosh këtë, do na thuash që e bardha s'është e zezë, zeza është e bardhë. Apo do presësh të bëhet prap ta mandatosh prap që të vjedhë dhe ti futet edhe ja 10 zyrtar të tjerë derisa ta kuptosh që s'duhet kandiduar. Po e marr si shembull se ajo tani është në spak.
ose kush ka qenë tjetër nga këta kandidatët që mund të rikandidojë. Se këtu është problemi të rikandidimi, pra të riciklimi i personave të cilët kanë pikpyetje të madhe me ligjin. Sepse më nuk ka Partia Socialiste njerëz tjerë, po pse duhet gjithmonë të jesh në kufit e limitit ku ti ndahesh me të palishmen dhe të lishmen? Por gjemë njerëz që kanë kredite pasura. Po, nga ana tjetër, zoj Dyrnjaj, shikon që për shembull, se ne atëmojmë shpesh, le të themi, edhe qytetarët presin shumë nga spaku, por duke parë që... Jo, qytetarët nuk presin nga spaku. Spaku është halka e ndërmjetme që të çon provat tek gjykata e cila duhet vendosë. Se i kemi, jemi tur spaku, sigur spaku do na shpëtoj. Spaku është një organ i cili grumbullon provat, ka detyrimin i gjor të faktoj provat që t'ja paraqes gjykatës. Është gjykata, gjykata e posaçme për krimin organizuar dhe korrupsionin, ajo që do japi më në fund drejtim, ose do ndezi dritën e jeshile për shpresën dhe besimin e shqiptarëve. Nuk është spaku, është gabim. E adresojmë neve gabim gjithë çështën e spaku. A ka drejt kryeministri kur thotë që drejtësia le të veproj si majtës i djatës. Dhe po të shojmë, për shumë, dy ish ministra në burg. Të kse me gjeranse. Nuk bëhet këshu me numra kjo në etim. Nuk bëhet me numra kjo historia, më falë që të ndërprevan, që ose mund të vazhdoj. Kjo është histori, një dosje, inceratorët, meret në blok, nuk meret Arben Ametaj, po, dy tjerë jo, njërin shofim e bëjmë se do e marim apo se do e marim. Tani, o këta, o kanë gjithë përgjegjësi penale, edhe ligjore, për te i faktit përgjegjësisë politike, ose nuk kanë. Se nuk mund tjetë njëri nga grupi që ka, dhe tre tjërët po që janë po një linjë, që kanë ndërvepruar dhe ka qarkulluar një dokument, i cili është sigluar nga gjithë ministrit e linjës për nevoj, sepse ka qenë një projekt që prek disa ministri dhe disa kabinete, tani njëri ka përgjegjësi, tjetri s'ka përgjegjësi, po pse? Tani o janë të gjithë përgjegjës ose janë. Prisni surpriza në këto zgjedhje, apo... Vështirë duke Partia Socialiste i fiton zgjedhjet, nuk ka asnjë surprizë, për mua nuk ka asnjë surprizë. Surpriza pres thash lokalisht, pra, edhe bëra një para përcaktim, pra, siç mund të jetë Shkodra për PS-n, mund të jetë Durrësi për opozitën ose PD-n, po gjithmonë nëse kalcifikohet, po themi vota dhe ata kandidatët veprojnë vetë lokalisht duke bërë unifikimin e votave dhe të elektoratit, Elbasani gjithashtu. Pa dënë, e shikoni të ndarë totalisht, le temi, pavarësisht për pjekjeve? Kjo është një betejë përfunduar tani më, aty është një betejë për ego politike, duhet të them një dy gjëra edhe për këtë moment, sepse shoh që përpiqen ata njerëz të cilët janë afër grupimit të Alibejit të tregojnë që Alibejai tani e mori të drejtën ligjore nga gjykata. Partia Demokratike ashtu siç është. Ashtu si që është formësuar, me atë mendësi, me atë koncept, me atë vizion, me atë mentalitet, është partia e Sali Berishës. Është gjithçka tjetër që diskutohet, është e kotë. Është partia e Sali Berishës. Ka sot e 33 vjetë. E ka pronë, e ta e ka bërmur, sepse e ndërtoj, e konturoj, i përjashtoj njerëzit, i trajtoj njerëzit, i përdhunoj, i ftoj prapë, ata që e shanin e lëpin prap atë që e shan, u bën bashkë në pushtet, përfitua, pra Berisha e ka të vetën atë. Është e kotë që ne të diskutojmë çështjen e Partisë Demokratike. Është e Sali Berishës, pik. Ata njerëz që janë me PD-n, janë njerëz që shkojnë aty për shkak të idhullit të tyre, gurus të tyre politike që quhet Sali Berisha. Qofse ikën Sali Berisha, nuk ka më PD more. Këta diskutojnë kotë. Këta tjerë tani që mendojnë që kanë vulën, kujtojnë se me makinacionet do i marrin Berishës dhe me intriga njerëzit e ti, që i ka, a i gjithë jetën e vetë është marrë me intriga, a i gjithë jetën e vetë, këta do t'i bëjnë intriga ti, që është nëna intriga dhe, kupton? Se ku qonë mushka këta, një zotë e ti. Tani, pra ndaj po them, që këta morën vullën dhe tani thonë, mos i marrin dhe këta njerëzit këti neve dhe bëjnë sigur, Michel Alibejai, kur këse kokën braba, asë njërës të vetë nuk i ka. E këtaj, mirë. Dynja, falenderit shumë për kohën dhe për gjithë analizë dhe këto shpjegime. Mirë, kemë rritu në fund, pas pak është kontrast me Denis Minga, Lorenz Vangjelin, ku iftuar është kreju i PBDN-s, Vangjel Dule. Vjoni që ndroni në Report Televizion.